Mbrojtja e Pjetër Shalës përmes avokatit Mohamed Awini e ka marrë në pyetje të hënën dëshmitarin Mark Shala pa mas mbrojtjen e seancës së gjyqit, të cilën Shala e ka ndjekur përmes videolidhjes. Ai tha se ka qenë pjesëtar i ushtrisë së ish Jugosllavisë deri në vitin 1991, pastaj ushtar i Kroacisë dhe në fund i është bashkuar UÇK-s. Dëshmitari Mark Shala gjatë dëshmisë së tij ka thënë se gjatë kohës së luftës janë takuar vetëm 2 herë me Pjetër Shalën. Dëshmitari është pyetur për uzinën në Kukës si dhe për funksionet e saj. Ka pas disa objekte, ka pas një ndërtes që përpara është përdor, ndoshta për zyre të ndryshme, dhe i ka pas disa depo që na ato i kemi shfrytzu për nevojat tona, çka na u ka nevojit, diçka për materiale ushtarake që të vendosen aty, diçka është përdor edhe si fjetore. Dëshmitari i pesti mbrojtjes në gjykimin ndaj Pjetër Shalës është pyetur nëse ky i fundit ka pasur rol komandues në Kukës. Ai hodhi poshtë vlefshmërinë një dokumenti që ju prezentua si provë kundër të tjera thuhej se Pjetër Shala ishte emruar komandanti brigadës 128 të Pashtrikut, dokument ky që mban në shkrimin e Azem Syles. Dëshmitari Shala është pyetur për persona që pretendohet se kanë qenë në uzinën e metalit në Kukës. Ai është pyetur për disa persona të cilët janë prezantuar me fotografi. Ky numër 5 edhe ky është Shala. Ndërsa për Ushdisa Ramatin, dëshmitari Shala tha se me të është takuar kur ka shkuar në Kukës. Thash na kur kemi ardhur në Kukës, aty e kemi taku Ushdisa Ramatin. Dhe kur me fillimin ose para fillimit të operacionit Shigjeta, Rushdisa Ramoti është caktuar si komandant i një drejtimi. Në disa raste seanca është mbyllur për publikun pasi avokati i Shalës prezantonte fotografi dhe pyeste për emra. Mbrojtja ka përfunduar pas disa orëve marrje në pyetje të Mark Shalës. Trupi gjykues vendosi që seanca e radhës në rastin e Pjetër Shalës të mbahet nesër me pyetjet nga zyre e prokurorit të specializuar dhe mbrojtësi i viktimave.